Policia e qarku të Korçës po vion hetimet pas shpërthimit të makines e drejtorit të ujësielsit në Ersek, ndërkoj që mësohet se është ngushtuar shumë rreth i personave të dyshuar. Si pas burimeve policore nga qarku Korç, është shumë pranë zbulimi i autorve të ngjarjes. Ekspertët e lëndëve plasëse kanë zbardhur mënyrën në të cilën ka ndodhur shpërthimi. Si pas tyre, shpërthimi në makinë është bërë nga një fitil në një distancë 1 metër, ndërsa hetimet po vijojnë për konflikte të tjera jo për shkak të detyrës. Shpërthimi i fuqishëm që ka tronditur qytetin e Ersekës ka ndodhur mbrëmjen e së premtes. Persona të pa identifikuar kanë vënë një sasi tritoli në makinën e drejtorit të ujësielësit Orest Malushi. Në momentin e shpërthimit, makina ka qenë parkuar pranë një lokali. Sipas policisë, nga shpërthimi me lëndë eksplozive tritol në automjeti me targa FR2177B nuk ka pasur të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale.